Tirana është kthyer sërish në kryeqytetin politik të Europës, ku për herë të parë procesi Berlinit ndodh jashtë Bashkimit Evropian. Kështu ka deklaruar kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj në një intervistë ekskluzive për Radiotelevizionin Shqiptar, por ka dhe një falënderim për qytetarët e Tiranës. Më shumë se sa aftësia e qeverisë dhe bashkisë për të menaxhuar këto, ka qenë aftësia e njerëzve për të përshtatur. Fakti që mund të bëjmë aktivitete më dha pa kolapsuar jetën e qytetit, do të thotë që dhe emancipimi i qytetarëve është vërtet për një qytet evropian. Velia i tha se ky samit do të jetë një tjetër kartolinë e bukur për Tiranën dhe Shqipërinë dhe se bashkia ka bërë gjithçka për mikpritjen e liderëve evropian. Ky është një samit politik. Ne kemi ndarë pjesët në hardware dhe në software. Pra pjesa e softuerit e ideve është sigurisht e qeverisë dhe kjo është puna më e rëndësishme. Por duhet edhe kjo pjesa fizike, duhet dekori dhe gjithë dekori nga rinë se këtu, duhet për çështje sigurie spostohen një pafundësi mira kosha nga rrugët për të siguruar që liderët botëror kanë një itinerar ku janë shmangur në maksimum incidentet. Kryeqyteti sipas kreut të bashkisë është dhe përfituesi i projekteve të iniciuara nga procesi i Berlinit. Kur thua shteti në pjesën më të madhe këtë bësh me bashkin, atëre e kupton pse 70% e akit komunitar, pra të gjithë kapitujve, janë të lidhura me pushtetin vendor. Edhe një pjesë e madhe e projekteve sigurisht që impakton në bashkinë e Tiranës, pra kur financohet rruga ose kur rruga Durrës Tiranë Rinas, sigurisht Tirana është përfituesja më e madhe sepse është dhe popullsia më e madhe. Tani kemi një projekt tjetër të transportit shpejt me autobus, të kursive dedikuara, që është financimi i Gizit edhe i KFV-së Gjermane, kështu që shumë prej këtyre projekteve impaktojnë me njëherë cilësin e jetës Tiranë. Velia i tha se organizimet të tilla janë edhe një mundësi e mirë për prezantimin e Shqipërisë në botë dhe për të rritur numrin e turistëve.